Mirëmbrëma, mirë se vini në këtë edicion Qendrore Lajmesh, të nderuar teleshikues, sonte ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Gazeta prestigjioze The Sun sjell në ballin pritjen e shqiptarëve për ndeshjen Kosovë-Angli. Futbollistët anglez dhe tifozët kanë mbërritur në Prishtinë, shprehen të mahnitur me mikpritjen e kosovarëve. Serbia me ligj ka ndaluar shqiptarëve në Lugin vendosjen e flamurit kombëtar. Rreth 200.000 qytetarë kanë protestuar në Prag, kërkojnë dorëheqjen e kryeministrit çek. Tani do të lidhemi drejt për drejt me gazetarin Besian Beha për të marrë informacionet e fundit lidhur me arritjen e kombëtares angleze në Prishtinë. Gjithashtu, do të ndjekim edhe një intervistë të shkurtër që kolegu do ta bëjë me analistin e sportit Muhamet Dragushën. Besian, mirëmbrëma, përshëndetje. Te kaloj linjen. Po, Altjeta, përshëndetje nga hotelet në periferi të Prishtinës, në fakt ku për pak minuta pritet të arrijnë lëntarët e kombëtares anglisë para ndeshjes së fundit në kuadër të kualifikimeve për kampionatin evropian, të cilën Kosova zhvillon nesër me fillim nga ora 18 kundër Anglisë. Për të bërë një analizë të shkurtër rreth kësaj ndeshje ne kemi të ftuar trajnerin dhe analistën e futbollit Muhamet Dragusha. Mu i fillimisht faleminderit për kohën. Faleminderit që më keni ftuar. Kjo ndeshje ardha një kombëtare si Anglia në Kosovë fillimisht është promovim për futbollin dhe sportin e Kosovës edhe në përgjithësi për shtetin. Po sigurisht se po, është një promovim shumë i madh, neve na kanë ardhur më përpara edhe Turqia dhe Danimarka për shtete të mëdha që është futbolli shumë do të thotë i lartë, i nivelit lartë, po mendoj që më i larti për momentin do të thotë është Anglia që me të vërtetë do të jetë një promovim i madh i futbollit. Edhe sigurisht se lojtarët tonë do ta tregojnë veten, edhe do të jenë të motivuar edhe për këndeshje edhe për kundërhumbjes së fundit. E përmendët humbjen e fundit, duke pas parasysh që tashmë nuk kemi gjasa në këtë rrugë për kualifikimin evropian. Çka mendon se do të jetë ndryshe ose për kana e taktikës nga trajneri, po edhe lojës të Kosovës? Po sigurisht atë më varet prej trajnerit se si i ka në dispozicion lojtarët, a ka të lëndun apo jo, kemi shumë lëndime po në qysh ndeshjen e fundit, po mendoj që në mesush duhet të reagoj pak trajneri, kurse në sulm sigurisht se me vedatin mas lëndimit vedatit sigurisht edhe Nuhi edhe është i lodhur mendoj, edhe mund ndodh ajo që të luajë Rashica në sulm, kurse mbrojtjen e kemi të mirë, edhe pse me Anglin sigurisht se do të kemi probleme pasi e dim se çfarë lojtar kanë, po shpresoj që nesër të janë motivuar edhe lojtarët tonë të qosin maksimum që dalin do të thotë faqe bardhë për kësaj ndeshje. Si trajner dhe një njës i futbollit e kisha dashur për të një prognozë. Po mendoj është e vështirë sot me jap një prognozë që po i thotë se për këndeshje, po kënë varet për motivit të çështjes të lojës të thotë angleze edhe të lojtarëve anglezë se si do të hyjnë në këndeshje, po shpresoj në një barazim, do të thotë dëshira ime kish me qenë një barazim, edhe pse për fitore pak jam pesimist, ndoshta është keq me thon, po shpresoj do të thotë mos të humbim. Mu i faleminderit shumë për të. Faleminderit juve për ftesën. Altjeta, ne gjatë ditës kemi përcjellur edhe atmosferën e cila ka mbretëruar në sheshet e Prishtinës dhe kemi intervistuar disa tifozë anglez të cilët janë shprehur të pasionuar me pritjen që po bëhet këtu në Kosovë. Për më shumë do t'ju ftoja juve dhe shikuesit që ta ndjekim kronikën në vazhdim. It's like I've had nowhere else. I mean, we've seen England play in lots of different countries. Pritja është më e mirë se kudo tjetër. Ne kemi mbështetur Anglinë për disa shtete të ndryshme, në disa mike e disa tjera jo miqësore, por Prishtina është diçka briljante. Mendoj se rezultati do të jetë 2-1 për Anglinë, por nuk do të jetë e lehtë. Mirë po atmosfera do të jetë e mirë dhe kjo do të luajë rol. Very little, to be honest. Just the war. Nuk kam ditur shumë për Kosovën, të jemi sinqert. Kam ditur më shumë gjëra të viteve të 90-ta dhe më shumë për luftën. Pritja është e jashtëzakonshme, sepse në çdo vend dhe lokal që kemi qenë, na kanë pritur duar hapur dhe kanë qenë shumë miqësor me neve. The locals have welcomed us with open arms. We've had some food and drinks and stuff. Yeah, no problem at all. Brilliant. Ne erdhëm sot. Ishte një pritje e mirë. Deri më tani nuk ka asnjë problem. Jemi të mirë pritur dhe kjo na pëlqen këtu. Unë them se rezultati do të jetë 3-1 për Anglinë.
What do you think? 3-1 to England. To England? Yeah. I think for Kosovo. Do të ndrojmë tani temë. Çështja e demarkacionit me Malin e Zi është punë e kryer dhe nuk do të ketë rishikim të marrëveshjes. Sipas kryetarit LDK-s Isa Mustafa, taksa ndaj produkteve serbe do të mbetet në fuqi derisa shtojë se mini Schengeni është ide e dëmshme dhe e panevojshme. Çështja e demarkacionit me Malin e Zi është punë e kryer dhe nuk do të ketë rishikim të marrëveshjes, ka thënë kryetari i LDK-s Isa Mustafa, duke e quajtur të vonshëm kthimin prapa ndaj kësaj çështje. Marrëveshja tani është ratifikuar. Nëse ka vullnet prej Malit Zi që edhe njerë të rishërtohet, pas është çështje tjetër mirë, po në pikpamje themi juridike, në pikpamje legale, marrëveshja është e përfunduar sepse kanë ratifikuar dy kuvendet. Ajo që është çështje presidentëve është deklaratët, që nuk shkon jashtë një deklarate, sepse ajo deklaratë nuk është ratifikuar në kuvendin e Malit Zi. Mustafa ka kritikuar edhe kryeministrin o detyra Musharadina, i cili sipas tij e kundërshtoi për disa vjet një marrëveshje të cilën pastaj me të hyrë në qeveri e pranoi pa asnjë ndryshim. Por kreu i LDK-s është i bindur se marrëveshja për demarkacionin është e drejtë dhe se Kosova nuk ka humb asnjë metër katror. Mustafa foli edhe për taksën 100% ndaj produkteve serbe dhe dialogun mes Kosovës e Serbisë, për të cilën tha se edhe me lëvizjen vetëvendosje kanë marrëveshje që taksa të mbetet në fuqi. Po tani edhe qëndrimi jonë, cili dhe demokratikë i Kosovës, por kam vrejtë edhe i vetëvendosjes është që taksa tani tjetë pjesë e masave reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Unë mendoj se me atë zgjidhet problemi. Të dëmshëm dhe të panevojshëm, Mustafa e cilëson mini Schengenin ballkanik. Unë e konsideroj krejtësisht si iniciativë të pa bazë, mos të paqëlluar sepse ai që ka propozuar e ka një qëllim të caktuar të panevojshme dhe dëmshme, sepse përmes saj në një formë relativizohet krejtësisht detyrimi i Serbisë për implementimin e marrëveshjeve që kemi pas ne me Serbinë edhe për plotësimin e kushteve për integrim në Bashkimin Evropian. Sipas tij, as përfaqësuesit e Shqipërisë, as të Serbisë, as të Maqedonisë së Veriut nuk e kanë bërë të ditur se çka saktësisht është kjo marrëveshje. Një përpjekje e dytë për zhbërjen e gjykatës speciale do të ishte vetvrasje për shtetin e Kosovës dhe marrëdhëniet me shtetet mike. Sipas organizatave jo qeveritare në vend, shpejt kjo gjykatë do të ngrejë edhe aktakuzat e para, çka do të zbes skenën politike në vend. Gjykata speciale ka rritur së fundmi dinamikën e ftesave për intervistim në dhomat e specializuara në Hag. Sipas organizatave jo qeveritare në vend, shumë shpejt pritet që të ngrihen edhe aktakuzat ndaj të dyshuarve. Drejtori ekzekutiv i organizatës qohuar Tandem Hasaj thotë se kthimi i gjykatës speciale për vlerësim në kuvend do të ishte problem që ndikon edhe në marrëdhëniet me shtetet mike. Është shumë problematike tash një situatë e tillë me tentu me zhbë gjykatën speciale, sepse tash dami mundet me qenë shumë më i madh se sa që kur është bërë gjykata speciale. Po në momentin kur fillojnë me ngrit këta akuzat, atëherë mbetet me u pasë në çfarë niveli kanë me ngrit këta akuzat. Drejtori ekzekutiv i Institutit të Kosovës për Drejtësi Ehat Miftaraj tha se Kosova duhet të përmbush obligimet ndërkombëtare që ka marrë e tentimi për zhbërjen e gjykatës do të ishte vetvrasje shtetit. Përpjekjet e disa deputetëve, domethënë kohë më parë, lidhur me shfuqizimin e kësaj gjykate, apo çdo përpjekje eventuale e deputetëve të rinj të legislaturës së ardhshme për qoftë për ta shpërbërë gjykatën apo qoftë për ta bërë vlerësimin e kompetencave dhe përgjegjësisë së kësaj gjykate, në farë mënyrë do të ishte një vetvrasje për shtetin e Kosovës. Nga gjykata speciale ftesë ka marrë edhe ish-zëdhënësi UÇK-s Jakub Krasniqi, i cili në Hag është mbrojtur në heshtje. Në një intervistë në RTK, Krasniqi ka quajtur të padrejtë këtë gjykatë. Për periudhën e luftës, sidomos për periudhën e luftës, askush nuk mund t'ja ngarkoj ushtrisë shqiptare të Kosovës, as shtabit përgjithshëm, përgjegjësinë e krimeve të luftës. Se krimet në Kosovë dihet se kush i ka kryer dhe kjo është një padrejtësi e madhe. Jo vetëm që i bëhet individëve, por i bëhet edhe ushtrisë shqiptare të Kosovës, i bëhet edhe qytetarëve të Kosovës, i bëhet edhe procese politike në Kosovë.
Gjatë së premtës, ftesa nga gjykata speciale kanë pranuar edhe Sejdi Berisha nga Malisheva e Nevzat Kryeziu nga Suhareka. Janë mbi 250 persona të cilët janë ftuar nga gjykata speciale deri më tani në cilësi të ndryshme për intervistim. Derisa këto ftesa janë shpeshtuar ditët e fundit, thuhet se deri në fund të muajit do të rezultojë me ngritjen e aktakuzave të para. Kryetari i OVL të UÇK-s Hysni Gucati thotë se në bazë të informatave që ka organizata, shumë shpejt do të kryhen edhe arrestimet e para. Dikon rreth 250 ftesa janë deri më tash nga gjykata speciale. Tu të janë për shtypje dhe të kemë në kuptuar që këto ftesa që janë ka shpesh edhe janë duke ardhur, ndalen që shumë shpejt do të fitojnë me aktakuzat e para, mbos informacione që kena ndalë, mbos takime me ndërkombëtar, në bisedë sipër në kontekst bisedës që na pyesin ata neve rreth aktivitetit se çka do të ndodhë nëse arrestohet dikush, ne e dimë edhe ndalen një përshtypje që do të ketë aktakuzat para. Pasoshat që ju kanë ndalë disave, që kanë marrë pasoshat, ju kanë, se nuk kanë të ditë më të thunë njështë vendi, tu të jenë përshtypje që aktakuzat e para do të ngriten. Dhe tash është kjo edhe një plus tjetër, që në janë përshtypje që tash aktakuzat veç, ne besojmë se mbrana këtij muaji, apo deri ka funi vitit apo dhjetori. Kalojmë në luginën e Preshevës, ku shqiptarët atje po përballen me një shqetësim. Në eni 16, paragrafi 2 i ligjit të Serbisë për mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të pakicave, sankcionon shqiptarët në Serbi që të përdorin flamurin kombëtar për shkak se ky flamur është i njëjtë me atë të Republikës së Shqipërisë. Pavarësisht ndalesave ligjore të Serbisë dhe dënimeve të shumta në luginën e Preshevës, festa e flamurit kombëtar kremtohet me flamur dhe ai vendoset edhe në institucione shtetërore. Pavarësisht përpjekjeve, kërkesave, protestave të shumta për lejimin e përdorimit të lirë të flamurit kombëtar, Serbia nuk po shpreh gatishmërinë e saj që të plotësojë këtë drejtë të pakicës shqiptare. Këshilli Kombëtar Shqiptar ka 2 vite që ka shtruar kërkesën për ndryshimin e nenit 16, paragrafi 2 të ligjit serb për mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të pakicave, me të cilin është sankcionuar përdorimi i flamurit kombëtar shqiptar. Ne konsiderojmë se ky flamur i përket gjithë shqiptarëve kudo që jetojnë dhe nuk na takon neve që këtë ta ndryshojmë siç kanë bërë pakica tjera në Serbi. Belizim Kamberi, Këshilli të Drejtave të Njerëzit, dykurinë e dënimeve për përdorimin e simboleve kombëtare e ka quajtur të papranueshme përderisa sipas tij, gjykata përdor nene të ndryshme për të dënuar veprën e njëjtë. Gjykatat serbe përdorin kritere të ndryshme ligjore dhe standarde të ndryshme për veprën e njëjtë. Kjo tregon që ka jo vetëm qasje selektive, por edhe tendencë politike. Flamuri kombëtar është simbol i identitetit shqiptar, thot Nazmi Haredini, kryetari i OVL të UÇK-s. Me këtë flamur luftuan shokë tanë në gjitha luftrat, por në këtë periudhën e fundit UÇK luftoj dhe kërkoj bashkim po me këtë flamur. Dhe kjo neve në obligon të gjithë së bashku, pavarësisht ngjyrave partijake, shoqërore, organizata, të jemi të bashkuar për ta shënuar këtë datë madhështore. Shqiptarët në Serbi janë pakica e vetme kombëtare që me legjislacionin serb e kanë të ndaluar përdorimin e simboleve kombëtare shqiptare në institucione publike. Ndërkohë janë të shumë qytetarë shqiptarë që për shkak të dënimeve edhe me heqje lirie janë detyruar të largohen nga ky rajon. Prona vlerësohet të jetë e shenjtë për secilin që me munde sakrifice krijon atë, por ata shqiptarë që u dëbuan me dhunë nga veriu i Mitrovicës tani ndodhen mes dilemash të mëdha. Të jetuarit 20 vjet larg pronës ka bërë që shumë prej tyre tani të ndërtojnë një jetë të re krejtësisht diku tjetër. Kthimi i pronarëve të ligjshëm në pronat e tyre në veritë e Mitrovicës mbetet sfidë e gjatë dhe mundimshme për shumë shqiptarë të cilët dikur jetuan atje. Disa prej tyre e kanë fituar këtë betejë përmes rrugëve ligjore, siç është rasti i Arif Shabanit, i cili pas 20 vjetësh arriti të kthehet në shtëpinë e tij. Por ai nuk është i vetmi, edhe se Biha Ramagjiku arriti ta marrë pronën pas shumë vjet përpjekjesh. Faktorët e shumtë duke filluar nga dhuna e paramilitarëve serb, strukturave paralele serbe, pastaj mungesa e perspektivës, pasiguria, mos mbrojtja e popullatës shqiptare atje bën që pjesa dërmuese e shqiptarëve ta braktisin atë pjesë. Dhe me gjithë dëshirë isha kthy në qytetin tim, por nëse nuk ke siguri, nëse nuk ke një vend pune,
dhe disa elemente tjera të cilat e kompletojnë jetën, atëherë është vështirë të mendohet. Zyrtar nga Agjencia Kosovare për Krahasim dhe Verifikim të Pronës tregojnë kërkesat për këtë proces në komunën e Mitrovicës. Ne kemi 502 paraqist kërkesave. Me thonë, në pritje, dhe me thonë pezull, i kemi vetëm 24, të tjera të gjithat janë zgjidhur. Sidoqoftë, pas debimit të mira shqiptarëve nga pjesa veriore e Mitrovicës, gjatë luftës dhe në shkurtin e vitit 2000, kur ishin vrarë dhe plagosur 10 shqiptar dhe mbi 100 që ishin keqtrajtuar nga serbët e asaj pjese në atë kohë, shumë prej tyre e panë të pamundur kthimin e tyre në banesat e veta në veri të Mitrovicës. Do të shkojmë për pak qaste në Prekaz, atje ku gjendja e kompleksit memorial Adem Jashari nuk është as pak e mirë. Ndonë se janë ndarë disa herë bugjete për restaurimin e këtij kompleksi, ende nuk është ndërmarrë asnjë hap. Ka 20 vjetë që ky memorial me historinë e tij rënqethese po pret ndërhyrje në shtetit. Gjithë këto vite është diskutuar dhe janë ndarë bugjete për restaurim dhe konservimin e kompleksit memorial Adem Jashari, përkatësisht kullave, por ende nuk është ndërmarrë asnjë hap. Se gjendja nuk qëndron mirë as në projektet sikurse në kulla, e pohoi kryetari i agjencisë. Realisht nuk është mirë. Pengesa parë dhe pengesa kryesore që ne ka dalë në takimet e para ka qenë se Agjencioni për Menaxhimin e Komplekse Memoriale e ka një projekt të hartuar që në vitin 2017 për konservimin e shtëpive të rezistencës. Dhe këtu kemi pas atë hezitimin se si të veprohet më të tjerë. Duhet ta realizojmë atë projekt që ekziston apo duhet të bëhet një projekt i përgjithshëm ku përfshihet edhe muzeu në kompleksin e Adem Jasharit. Por, sipas Zogajt, nëse qëndron interesi dhe tek qeveria ardhshme, punimet do të fillojnë së shpejti dhe do të përfundojnë brenda disa vjetësh. Besoj se mund të kryhet për 2-3 vite, mund të kryhet. Po më së lartë 5 vite, kur them 5 vite, ajo mund të vënohet sa përket objekte të tjera përcjellse, por shtëpitë e rezistencës besoj se vitet tjera do të fillojnë dhe vitin 2021 do të jenë të përfunduara. Pavarësisht gjendjes së tanishme të kompleksit, numri i vizitorëve vazhdon të rritet. Po vizitorët kanë qenë ata që kanë bërë gjatë këtë vend, që nga pas lufta deri më tash, në llogaritim diku rreth 13 milion vizitorë kanë vizituar. Me siguri se kjo shifër është edhe më e madhe, po duke pasur parasysh vitet e kaluara, do të nuk po flasim për atë oferim e dalur për lufte, po mund të thonë direkt këto 5 vitet e fundit ky ka qenë vite që më shumë ti ka pasur vizituar. Kullat e Jashareve po mbesin në mëshirën e fatit derisa të merret një vendim për restaurimin dhe konservimin e tyre. U apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës më në fund, të gjithë gazetarët e anëtarësuar në Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës do të marrin shërbime juridike falas pas nënshkrimit të memorandumit të bashkëpunimit mes Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës dhe Odës Avokatëve të Kosovës. Ky memorandum u nënshkrua në 46 vjetorin e themelimit të kësaj organizate, ku premtua se avokatët do të jenë roje të zbatimit të ligjit. Diamant Bajra ka 3 muaj që është në proces gjyqësor për një rast kërcënimi ndaj tij, por në pamundësi për të angazhuar avokat, ai ka shumë pak informacione rreth zhvillimeve lidhur me rastin e tij. Marr parasysh gjendjen ekonomike, po edhe pagat e gazetarëve në vendin tonë është e papërballueshme, kostoja për mbulimin për angazhimin e avokatëve në raste të tilla. Edhe njëjtë ka ndodhur për mua, pasi që s'kam angazhuar asnjë avokat. Por nga sot, gazetarët kosovar do të kenë përfaqësim dhe mbrojtje ligjore falas. Ky lajm për gazetarët është mjaft i mirë, pasi sipas tyre do ta kenë më të lehtë të denoncojnë rastet e kanosjeve e kërcënimeve. Kjo është një lajm shumë i gëzueshëm, po them, për komunitetin tonë gazetarëve, për shkak se i hap rrugë tash që më tepër me denoncuar raste të tilla, kur e dinë se kanë mburoj edhe prej tash këtij memorandumi që është arrit mes AGK-s edhe Odës Avokatëve. Kjo është mundësuar pasi Asociacioni Gazetarëve të Kosovës dhe Oda Avokatëve kanë nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me të cilin u mundësohet të gjithë anëtarëve të AGK-s përfaqësim dhe mbrojtje ligjore falas.
Për herë të parë në mënyrë institucionale, tani në një farë forme kanë të siguruar mbrojtjen e tyre ligjore dhe konsultat ligjore falas ma parasysh se siç e dim të gjithë ne, të gjithë kolegët tonë, ka shumë raste që kërcënohen dhe që atakohen gazetarët në forma të ndryshme. Ky memorandum u nënshkrua në 46 vjetorin e themelimit të Odës së Avokatëve, ku premtua se avokatët do të jenë roje të zbatimit të ligjit. Kryetari i Odës së Avokatëve të Kosovës, Osman Havolli, tha se Oda ka shënuar suksese në vazhdimsi, derisa ka premtuar se do të angazhohet që Oda të ketë shtrirje edhe ndërkombëtare. Disa salla të bibliotekës kombëtare Pjetër Bogdani po vazhdojnë të jenë jashtë funksionit si pasojë e shiut që depërtojnë në to. Këto rreshje po pamundsojnë edhe punën e kompanisë kontraktuese për rinovimin e kulmit të bibliotekës. Disa salla të bibliotekës kombëtare Pjetër Bogdani po vazhdojnë të jenë jashtë funksionit si pasojë e shiut që depërtojnë në to. Këto rreshje po pamundsojnë edhe punën e kompanisë kontraktuese për rinovimin e kulmit të bibliotekës. Drejtori i bibliotekës Fazle Gajraku thotë se si pasojë e rreshjeve të fundit, në objekt janë shfaqur probleme 3 herë, sidomos gjatë natës. Janë vështirësu punët edhe për përdoruesit, që tashmë në afoten e provimeve, sidomos sepse siç e dini, student frekuentojnë më shumë të bibliotekën kombëtare të Kosovës. Janë vështirësu, si më thonë, kushtet vëlefshme për të bërë kërkime ulëmtim, dhe po ashtu dhe për stafin e bibliotekës kombëtare, i cili, si më thonë, ka punë të veta. Për fat të mirë, sipas tij nga rreshjet nuk ka pasur pasoja në koleksionin që posedon biblioteka. Televizioni ka provuar të marrë një shëndrim të kompanisë kontraktuese, zyrtarët e së cilës nuk kanë dashur të deklarohen, duke thënë se Ministria e Kulturës është kompetente të flasë për këtë projekt. Drejtoresha e Departamentit të Kulturës në MKRS, Jehona Shyti, thotë se përfundimet e punimeve në bibliotek varen prej kushteve atmosferike që do të mbizotrojnë ditëve në vijim. Kompania është duke zhvillu mirë dinamikën e punës dhe ata kanë staf të mjaftueshëm për të kryer punimet të cilat janë të planifikuara, mirë po sigurisht që disa punime kërkojnë kohë për të vendosë, do me thonë disa materiale kërkojnë kohë për të vendosë, janë specifikat e projektit të cilat nuk mund të kryen më shpejt se sa që është e planifikuar. Në korrekt të këtij viti, për kryerjen e punimeve, Ministria e Kulturës ka nënshkruar kontratë në vlerë prej 190.000 euro. Problemet të infrastrukturës ka edhe familja e Milajm Gjaferit nga Ivalia, pasi kanalizimi është blokuar dhe të gjitha ujrat e zeza po përfundojnë në shtëpinë e tij. Zyrtarët komunal kanë thënë se të hënën do të merren me këtë rast. Që 3 vjetë në pjekë në ta qështë. Ujrat e zeza janë shqetësim 3 vjeçar i familjes Gjaferi në Hajvali për shkak të bllokimit të kanalizimit. Kjo situatë për kryefamiljarin nuk është e lehtë, pasi përveç dëmeve po u rrezikohet edhe shëndeti i tyre. Nuk po di, mu ka hub këtë hash i shtëpisë. Mu ka livrit shtëpia. Te me pllaka e poshtë, do me thonë betoni, mu ka livrit. Kret, ka nis mu çau, ka nis mu myk shtëpia në antë. Mu i me shku edhe me shtia në vend ku kon shupa atë. Djetës dhe ku kon niveli ujtë i naltë, pe që ma ka prish me mjellë me ketë, që kom përnu të në verën, i smut jo mënu për familje me pru që të një trohash për me kalu dimnin, kretë mu ka duk me ka, me hup. Milajmi kërkon ndihmë pasi s'ka vend tjetër se ku të shkoj. Kisha pas apel të qytetarë, nëse ka shpijet dhe zemër, dikush më një muë, po 7.000 mi kalu për dimni, sa ma shumë këtë jetë s'pëdu. Zëdhënësja e komunës së Prishtinës Miranda Mullafazliu përmes telefonit tha se rastin do ta shqyrtojnë javën tjetër se si të veprohet në bazë të kompetencave dhe mundësive komunale. Të rinjt shqiptar që jetojnë në diaspor po vazhdojnë të tregojnë rezultate të jashtëzakonshme edhe në shkencë. 27 vjeçari Liridon Aliti, pas një pune 3 vjeçare, ka arritur të doktorojë në fushën e teknologjisë nano. Sot ai është doktor shkence dhe antarët e komisionit e kanë ngritur lart punën dhe për kushtimin e triut shqiptar Liridon Aliti. Të rinjët shqiptar që jetojnë dhe veprojnë në diaspor po vazhdojnë të korrin suksese edhe në lemin e shkencës. Liridon Aliti, 27 vjeçar që jeton në Kopenhag, sapo ka doktoruar në fushën e teknologjisë nano. Po, natyrisht, ka pat shumë ngarkesa dhe më në fund ja arrita dhe jam shumë i gëzuar që ka shku që duhet. Tema e doktoraturës e Liridonit ngërthen në vete një specifik. Ekstrahojmë gjakun nga pacienti
dhe e futëm në këtë mikrochip dhe kur çakullojnë ato në për gypat e aparatëve mikrofluide, kalojnë në për chipin edhe japin atë rezultatin e duhur. Antari i Komisionit të Dizertacionit të Liridonit, profesor Dr. Horst Vogel, tha se projekti Liridonit është shumë sfidues dhe është një projekt që kryeson në zhvillimin teknologjik në tërë botën. Only can say it's an absolute good work and Unë të them se është një punë absolutisht e shkëlqyeshme nga Liridoni. Ai përfason Danimarkën dhe natyrisht edhe vendin nga e ka origjinën. Duhet të jeni krenar me Liridonin. Përveç Vogelit, edhe antarët tjerë të komisionit, Liridonalitin e kanë vlerësuar lartë, duke i dhënë gradën shkencore doktor i nanoshkencës. Shikues, faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.